rrugë natyrale jonja, po gjithë një po të themë me një mbështetje të jashtëzakonshme, që ne kemi pas nga brenda, nga votusi, pra unë jam zgjedhur 2 herë deputet, me Emilio zgjedh më duket mbi 4 herë ose 5 herë deputet, pra tregon që edhe kur jemi këtyr në, me pyet qytetarin, a janë të kënaqur me performancën tonë, ata na kanë votu. Pra, kjo tregon që kemi pas një mbështetje të mirë dhe në mënyrë kolegiale me shumë të tjerë, kemi punu dhe kemi arë në një pozicion ku po kërkojmë një besim të ri. Pra, mimli brenda strukturës, une pram Prishnalive. A ka të pak nashur, është një lajmë që zoti Qemal Mustafa, kryetari Degës Gjilanit, ka dhe ndërhesje? Jo, s'ka të pak nashur për çka po më ndonë. Me zhvillimit të fundit në PDK? Nuk shë, përko pak nashur mund të ketë. Tani, së nësë pedi për çka ka dhonë edhe nuk e pas në lidzu lajmin, po së është me rëndësi më zbaj komentash mbi lajmë e lajmë, po pak në që mund të kjetë, mund të jetë, mund të mos të jetë zoti Qemal Mustafa, i pak në që mund të kjetë arsujet e veta. Pra mos ta ngjyrosim se cilin veprim me knaci apo pak knaci. Pra njeri ka mujtë me marrë një vendim për shkak bindjeve të veta. Esa Duro, dhe për hirtë të respektit ndaj fitoreve tona të mira në të kaluarën, unë thjesht kova për mi undimu dhe me u rikthye atë Degë, për në ndërkohë u pa që asë nuk ka interesim cendra, asë Dega me regullua punën me Zilanin dhe Ana Moravën. Një pjesë e... Po, besoj që është qarohet në ditët e radhës. Për Prishtinën, pra ka kohë që ju keni thënë se në një farfone keni lënd të kuptohet se do t'jeni kandidat ose dëshironi t'jeni kandidat. PDK-ja nuk e ka pasur rezultatin më të mirë në Prishtinë, pra ka qenë shumë më mirë në shumë komunat të tjera, por asë njëherë në Prishtinë. Asë njëherë s'ka dalë, ose ka dalë njëherë e dyta, i kemi edhe rezultatet, do t'i shojmë. Ndërko, pse tashtë në një stat të tilë të PDK-s, pra keni vendosur duke qenë edhe ndër njerëzit më të votuar partisë që ju t'i prini garës për Prishtinë? Po e para nevoja për një impuls të ri në Prishtinë është të jetë i malë. Pra në që se pi analizojmë pe aspektit qytetit, qyteti ka një kërkes, ka një thirje për ndimë, thuajse, që çdo lagje qytetit po ankon për mos kujdesin e madh që është duke ndodhë. Pra, në qëfse jeton Prishtinë, e shetë që ajo thirje çdo ditë e ma shumë po rritet, pak nacit, qyteti bëhet ma pak jetushëm, çdo ditë e ma shumë. Lagjet kanë arrit në një fazë ku janë këthy në lagjet e parkingjeve, të automjeteve, e ju në lagjet të qytetit e qytetarve. Qytetit të ardhëmës e në qytet për qytetarin, në qytet që e projekton jetën për qytetarin. Qytetit Prishtinës, sa do që ka qenë një qytetit tilë, ka fillu me hup atë, themi, popularitet dhe atraktivitet që e ka pas për lagjet tradicionalit të Prishtinës. Pra, Bregun e Delit, Dardaninë, Ulpianën, lagjën të pane, pra gjitha lagjët e ndryshme, cilat kanë qenë atraktive, për një kohë të gjatë. Kur kanë qenë atraktive ato? Po gjithë një, gjatë tërkohës, pra që se ke pas një banesë në Bregë Djelit, ku qenë une, ka qenë mjaft atraktive, që se ke pas një banesë në... Po flasim për para luftës, se... E para luftës dhe mas luftës, se une, dëmonë, une që atë e këmë kry shkullën filore, një smalë që malë, dhe e di, dëmonë, një smalë... Të Prishtina pas luftës është një Prishtin me shumë shumë banor, me shumë shumë levizje, me dyndje me të madhe të populatës, me shumë shumë ndërtime. Dhe pikrisht kjo tregon që qyteti, qka ka ndodhë me qytetin është jashtë zakonisht gabim për 20 vitit e fundit. Pra, qyteti është rrit, është urbanizu shpejt, po asë njerë nuk e ka marë kujdesin që ishë ndesh me marë lagjet për atë urbanizim që shpejt që përja bujnë qytetit. Për shembul, po ta marë një shembul, janë ndikun nga vitit 2013, nga vitit 2015 vitit e fundit, janë lëshu ndikun 2.900.000 metra katror. Në që fse këthejnë apartmane 7 metra katror, janë dikun 23.000 apartmente në Prishtinë. Kuptone për tani që a i kipo Prishtinës, kur i ke ndërtu 23.000 njësi, dhe nuk e kriju infrastruktur për ata njerëz me jetu qetë dhe me jetu me pas vend për parking, me pas shkolla, mjaftushme për fëmijët e tyre,
me pas hapsira gjelbërta që ata me i frekuentu qofë pasurës 5, po keqa ka bu komunikë,